Përshëndetje, Renaldo, më të marë vendimin gjykata e apelit i mënjershëm ka qenë dhe reagimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, të cilët kanë thirrur në një mbledhje urgjente grupin parlamentar të kësaj force politike, ku kanë diskutuar për vijimsinë se çfarë do të ndodhë dhe është vendosur dhe është kërkuar thirrja e kryesisë Partisë Demokratike, e cila pritet të fillojë në orën 20:00, do të ketë një fjalë e cila do të jetë publike për mediat të kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Sali Berisha, dhe më pas do të vijojë mbledhja me dyert të mbyllura. Nga jo se çfarë ka mësuar unë dhe nga takimi që është zhvilluar i deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike pas vendimit gjykatës së apelit, është hedhur ideja e një aksioni të fort opozitar si në kuvendin e Shqipërisë, por edhe në teren, por do të jetë kryesia e Partisë Demokratike ajo e cila do të konkretizojë vendimin, dhe më pas ditën e nesërme do të mblidhet përsëri në orën 12:00 të mesditës grupi parlamentar i Partisë Demokratike për të vendosur përfundimisht se çfarë do të ndodhë pas momentit kur Ervin Saliani tashmë ka vendim në formës prerë për të kryer një vit burg. Ky vendim që është marrë nga gjykata e apelit është cilësuar nga deputet Partisë Demokratike, thuajse nga shumica dërmuese e tyre, si një vendim politik i Edi Ramës dhe i ish ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, vllai të cilit nga denoncimet e Salianit thon ata doli se kishte një dënim të pashlyer në Itali për çështje të drogës, ndërkohë që nga ana tjetër ata gjithashtu deklarojnë se ishte shkaku Saliani që ish ministri i brendshëm dha dorëheqjen. Të mëhershme më pas kanë qenë dhe reagimet si të kryeministrit Rama për çështjen sikundër edhe të Salianit apo edhe të gazmend Bardhit, duke secila palë duke mbajtur pozicionin e vet, por reagimi i Salianit ishte i tillë ku deklaroi se do të vijonte të denonconte, pra edhe sikur ta kthente kohën pas do të bënte po të njëjtën gjë, pasi sipas tij ka bërë vetëm atë çfarë do duhet bëjë një opozitar, denoncimin e aferave apo të situatave siç ishte ajo me ish ministrin e brendshëm Fatmir Xhafaj. Kryeministri Edi Rama është shprehur mjaft i ashpër për një fjalën e tij drejtuar opozitës, fillimisht sa i takon atë sa që i deklaron si shpifje, duke u shprehur se nuk do të falin askënd që het balt mbi individ apo personazhe të caktuar, ndërkohë që nga ana tjetër në një status të dytë pas pra ka sulmuar kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike me një gjumë mjaft të ashpër, është përgjigjur përsëri Gazmend Bardhi në një status të vetëm pak minutave më parë ku ka deklaruar se kreu i qeverisë është i vetmi drejtues qeverie në botë i cili i akuzohet vllai për çështje që lidhen me trafikimin e drogës, apo ka pasur eksponent partisë ti të cilët janë dënuar apo janë akuzuar për narkotik. Të paktën është një betejë e cila është ende duke vijuar me palët, të cilët janë duke hedhur akuza mjaft forta ndaj njëra tjetrës. Presim në orën 20 nisjen e mbledhjes kryesisë Partisë Demokratike dhe më pas shohim vendime që do të merren. Osman, Ervin Saliani është antari kryesisë Partisë Demokratike dhe a pritet që të marrë pjesë në këtë mbledhje nga komunikimet që ti ke patur me zyrtarët e Partisë Demokratike? Të paktën Ervin Saliani është pjesë e kryesisë Partisë Demokratike. Nuk e dim nëse do të jetë ditën e sotme në këtë mbledhje të kryesisë të Partisë Demokratike apo jo, por do të jemi këtu për të parë moment pas momenti dhe hap pas hapi çdo gjë çfarë ndodh në mbledhjen e kryesisë, e cila unë e thash, pritet vendime të forta, të paktën kështu është paralajmëruar në mbledhjen e deputetëve, pra mbledhjen urgjente të deputetëve më njëherë pas vendimit gjykatës së apelit. Osman, kemi parë dhe nga ajo që ti e ke ndjekur historikisht Partinë Demokratike, në raste të tilla mbledhen të gjitha strukturat e partisë, pra pas kryesisë mbledhen edhe struktura të tjera drejtuese të partisë deri te Këshilli Kombëtar. Deri më tani, a ka ndonjë informacion nëse gjatë ditëve në vazhdim do të mbledhen struktura të tjera të partisë apo është ende për të vendosur në mbledhjen e kryesisë se çfarë do të ndodhë? Ajo çfarë dim deri tani, Ronaldo, është se në orën 20:00 do të jetë mbledhja e kryesisë ditën e nesërme, po ashtu do të jetë mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe gjithë deputetëve, të cilët më pas edhe duke u nisur nga vendimi i kryesisë, i cili është një nga organet mjaft të rëndësishme të Partisë Demokratike, do të hedhin edhe ata ide se çfarë pritet
të ndodh në vijim sa i takon vendimit të gjykatës së apelit, i cili cilësohet nga opozitarët, një vendim politik, mirëfillje, hakmarrje politike dhe më pas për të kuptuar. Por dim vetëm diçka e cila unë thash është hedhur si diskutim në mbledhjen e ditës së sotme të zhvilluar, pra pas dreke do të ketë aksion të fortë në kuvendin e Shqipërisë, do të ketë aksion të fortë në përrrugë, në teren. E qartë. Mirë Osman, falenderoj për informacionat që na përcollët, do të jemi në kontakt për ndjekur hapasapi zhvillimet në mbledhjen e kryesisë. Faleminderit juve.